Kandidati I Partisë Demokratike në Bashkinë Valdejës vijon takimet në gjitha zonat e kësaj bashkie të re tashmë në qarkun e Shkodrës. Ai ka qenë në fshatin Kaçë, ku është takuar me banorët e zonës. Ka qenë fillimisht kryetari I grupit të punës pranë PD-s, Gjokul Dedaj, I cili ka prezantuar kandidatin para banorëve të kësaj zone. Sot jemi këtu për të ballafaquar me ju, për të sjellë tek ju kandidatin e Partisë Demokratike, zotin Zefila. Dimensionet që më ka marrë bashkia e Vaudes, duke përfshi e Bushat, Vaudes, Hajmel, Vignel, Temal dhe Shtlak, janë të një madhësie konsiderueshme. Është një nër 24 bashkit më të mëdha në shkallë vendit. Kandidati Zefila gjatë komunikimit me banorët ka theksuar se shërbimet bazë ndaj qytetarëve, arsimi, shëndetësia dhe infrastruktura do të jenë prezente pranë kësaj zone. Pas pak me një ekip ekspertësh, njohës të zonës, ne do bëjmë verifikimin dhe hartimin e çdo projekti duke filluar nga arsimi, shëndetësia, infrastruktura rrugore, ujësjellës kanalizime dhe çdo problem që është I domosdoshëm në këtë zonë. Ne marrveshjen do ta bëjmë gjithmonë vetëm me qytetarin dhe do jemi në shërbim të banorëve. Taksat e banorëve dhe të biznesit të bashkisë malle, unë e kam deklaruar edhe në takime të tjera, do të jenë normet të ulçat. Taksat nuk do jenë për të paguar administratën. Ne duhet të harrojmë një herë dhe për gjithmonë të. Taksat tona do ju rikthehen banorëve, do ju rikthehen biznesit me shërbimet që bashkia do të ofrojë. Unë ju premtoj sot këtu që mëna një periudhë të shkurtër, mëna vitit të parë të mandatit, në qendër të qytetit ne duhet kemi një poliklinik. Një poliklinik që të ofrojë të gjitha shërbimet e nevojshme për banorët tonë. Për qytetarët tonë. Mbështetja ndaj kandidatit Partisë Demokratike ka ardhur edhe nga vetë banorët. Kërojmë Partisë Demokratike që në kërëpro jo kandidat, po kryetarin e arshëm bashkisë mëllë. Parlament i vogël shalë kërëjant I birë, se zëtë një është institut. Zefila, gjatë turit të vizitave ti në çdo fshat të zonës, është njohur me nevojat më emergjente, të cilat do t'jenë prioritetet kryesore, ku pas zgjidhjes së tyre, gjithçka do të bazohet në një plan afatmesëm për zhvillimin e kësaj zone.